profesioni që Europa kërkon më shumë. Në zemrën e Evropës, një profesion po bën valë si asnjë tjetër. Teknologjia dhe inovacioni kanë hapur rrugën për një fushë revolucionare. Profesioni I të dhënave është kthyer në thelb të suksesit në biznes. Me një kërkesë të lartë dhe të pakta në ofertë, ekspertët e të dhënave janë ari I ri. Ndërsa bota bëhet gjithnjë e më digjitale, këto profesionistë janë çelësat e zgjidhjes së mëdha të enigmave komplekse. Ata transformojnë informacionin në vendime. Nga sektorët si shëndetësia deri tek financat, askush nuk mund të mbijetoj pa analizën e të dhënave. Ajo është bërë guri I themelit të çdo strategjie fitimprurëse. Edhe në edukim, sport ose art, nevoja për analistë të të dhënave është universale. Secili prej këtyre fushave kërkon njohuri të thella të analizimit të të dhënave. Nuk është më vetëm për të mbledhur dhe interpretuar numra. Sot është për të krijuar histori që ndryshojnë fatet e kompanive dhe qytetarëve. Në këtë profesion, aftësia për të parë përtej të dhënave të thjeshta dhe të kuptosh kontekstin më të gjerë është qëlsi I suksesit dhe inovacionit. Çdo ditë, sfidat janë të ndryshme dhe zhvillimet në teknologji kërkojnë përshtatje të vazhdueshme. Por kjo është pjesa e bukur e kësaj fushe. Nuk ka vend për monotoninë. Me një kërkesë në rritje për ekspertë të dhënave në Evropë, mundësitë për avancim profesional janë të jashtëzakonshme. Çdo ditë është një shans për të ndryshuar botën. Universitetet dhe institutet e arsimit të lartë po zgjerojnë programet e tyre për të përfshirë më shumë kurse të specializuara në analizën e të dhënave. Kompanit po investojnë në trajnimin e punonjësve të tyre dhe në teknologji të reja për të përballuar sfidat që sjell analiza e të dhënave. Përfundimisht, nëse keni një pasion për numrat dhe dëshirën për të kuptuar botën nëpërmjet të dhënave, ky profesion mund të jetë fati juaj. Evropa ju pret.